të 30 pas pauzës së drekës. Skena e debatit të ashpra ndërmjet deputetëve të Lëvizjes Vetëvendosje dhe të Lidhjes Demokratike përmbyllën debatin e rreth të enjtën në Parlamentin e Kosovës, ku u debatua për ndryshimin e fatit të personave të zhdukur gjatë luftës së viteve 1998-1999. Ndryshimin e çështjes së personave të pagjetur në dialog. Është e pavërtet që debati ishte pjesë e interpelancës së kryeministit Abdullah Hoti e thirrur nga Lëvizja Vetëvendosje lidhur me trajtimin e temës së personave të zhdukur në zotimet e 4 shtatorit në Washington me kurzimin me personat e zhvendosur. Së pari çështjen e të pagjeturve e shëndruat nga një obligim i pakurzuar për Serbinë në një çështje për të cilën duhet marr vesh e për të cilën edhe mund të bëni pazare. Dhe kjo është gabim, sepse asgjë nuk mund të barazohet me çështjen e të pagjeturve dhe asgjë nuk mund të kushtëzohet me zbardhjen e fatit të tyre. Po lejoni më thonë që ky është ndër fjalimet më të liga që unë kam dëgjuar në këtë kuvend prej se jam këtu deputet ose ministër përpara juve. Kryeministri Hoti tha se në dakordimin e 4 shtatorit në shtëpinë e bardh nuk përmendet kurzimi i gjetjes së personave të zhdukur me të zhvendosurit. Pra nuk ka asnjë të keqe nga këto zotime, me cilave nuk figurojnë asnjëherë fjala dhe shpreha kurzim. Unë besoj thellë se gjitha këto janë në interesin më të mirë të shtetit të Kosovës dhe të ndryshimit përfundimisht të kësaj çështje. Gjithë këto vite me plot drejtë është kërkuar nga familjarët që çështja e të pagjeturve të ndërkombëtarizohet, që bashkësia ndërkombëtare të bëjë presion më të madh tek Serbia, që të hapë burimit të informacioneve dhe t'i ofrojë ato, që mbetit mortore të ria dhe sohë në vendin e tyre. Dhe kritë këto veprime tona kanë qenë funksion të këtyre kërkesave të familjarëve. Blirta Deliu, Kodra nga Partia Demokratike e Kosovës në opozitë, tha se kryeministri Hoti ka detyrim të mbrojë interesat e vendit dhe të mos negociojë të vërtetën e Kosovës. Nëse ndërmjetësuesit e dialogut hapur e mbështetin agjendën serbe për ta rishikuar historinë, duke fshehur kështu krimin dhe gjenocidin e vet, dhe duke fabrikuar në mënyrë të vazhdueshme absurditete për luftën tonë mbrojtëse, për luftën tonë çlirimtare, atëherë ky kryeministër dhe kjo qeveri e hub çdo të drejtë morale e politike për t'u thirrur në panshmëri. Përkundrazi, kjo qasje qeverisë e bën pjesëmarrës në një ndërmarrje të përbashkët për manipulim të së vërtetës, e cila është krim në vete. Kryeministri Hoti kërkoi ndërkaq që çështja e personave të zhdukur të mos përdoret për tema të përballjes politike dhe se sipas tij, dakordimi nënshkruar në shtëpinë e bardhë pritet të përshpejtojë gjetjen e personave të zhdukur. Ai përmendi edhe gjetjen e një varreze të dyshuar në Kizhevak të Rashkës në Serbinë Jugperëndimore, ku besohet ka trupa të shqiptarëve të vrarë gjatë luftës. Autoritetet në Kosovë thanë se janë në pritje të caktimit të një date nga institucionet e Beogradit për të filluar gëmimet në këtë lokacion. Edhe 21 vjet pas luftës në Kosovë, ende nuk dihet asgjë për fatin e 1643 personave të zhdukur, pjesa më e madhe e tyre të përkatësisë kombëtare shqiptare. Varriza më e madhe është zbuluar në vitin 2001 në Batajnicë afër Beogradit, ku në terrenet të stërvitjeve të forcave të posaçme serbe u gjetën trupat e rreth 800 shqiptarëve të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shiu, Prishtinë.